A mundet Lulzim Basha të vras politikisht Sali Berishën, Romeo Karaz, bulon skenarin e ish kryeministrit, ja për çfarë po e përdor Partinë Demokratike. Kreu i Selis Blu ka vetëm një shans. Juristi i njohur Romeo Karaz ka bërë një koment lidhur me deklaratën e kryeministrit Rama i cili tha se Lulzim Basha duhet të vras politikisht Sali Berishën. Basha mund t'i vras babain e tij politik, por kurse si pa pasoja. Gjasa do të jenë që ai të largohet prej Partisë Demokratike, duke marrë vetëm një grup deputetësh me vete, shkruan juristi, duke shtuar se është e vështirë që Berisha të largohet nga Partia Demokratike. Ja dhe postimi. Basha duhet të vras babain e tij politik, por kurse si pa pasoja. Gjasa do të jenë që ai të largohet prej Partisë Demokratike, duke marrë vetëm një grup deputetësh me vete. Ai do ta ketë shumë të vështirë apo të pamundur për ta nxjerrë Saliun nga Partia Demokratike. Strukturat për mbrojtjen e Saliut veprojnë si grupet e sulmit S.A. të Ernest Rom të Partisë Naziste biles në një shkallë më të lartë, pasi kanë karakter kamikaz. Kjo shpjegon përse Partia Demokratike drejtuar nga dy jurist Basha dhe Bardhi lejuan apo ishin të pamundur për të penguar krimin e këtyre strukturave të palishme terrori, të cilat i krijuan kosto fatale asaj. Berisha dhe Berishizmi janë të vështirë për t'u larguar nga Partia Demokratike pasi Partia Demokratike po përdoret qartë si mjet politik dhe militar në duart e tij për të familjen e tij, klanin dhe interesat e tyre. Pa Partinë Demokratike mbyllur grusht bashkuar edhe Berishës, as mbijetesa e tij nuk do të ishte e mundur. U pa qartë se sado makiazh politik t'i bësh kësaj Partie Demokratike me Berishën protagonist dhe Master of Puppets në sken dhe pasaj, ndryshimi thelbësor që kërkon koha është i pamundur prej saj. Basha ka vetëm një shans të shpëtoj veten dhe çdo mundet nga Partia Demokratike. Thank you.